njerëzit me njëri tjetrin janë sprov. Dhe kjo është e vërtet. Po jo vetëm njerëzit me njëri tjetrin janë sprov. Ne jemi sprov edhe me kafshët. Ne jemi sprov edhe me ambientin. Ne jemi sprov me natyrën, ne jemi sprov me binet. Domethënë njeriu është kudo sprovuar. Për çdo gjë është amanet për një familje. Absolutisht, absolutisht. Për këtë arsye duhet të jemi shumë kujdesshëm, për këtë arsye duhet të jemi shumë bamirës, për këtë arsye duhet të jemi shumë ndjeshëm, edhe nëse je në pyll. Nëse nuk të duhet thyrja e degës, pse e thyn? Edhe nëse je në pyll ku nuk shef kush, pse e djeg? Ku nuk duhet ta djegësh? Edhe nëse je në pyll, pse e hedh plasmasin? Edhe pse je në pyll? Domthon, ideja është domthon edukimi shpirtëror, ndjesia shpirtërore, edhe ti bësh këto vepra duke menduar se mund të jetë sebeb për kënaqësinë e Zotit. Siç tha profeti Alayhis salam, se ndoshta ka ardhur dhe jemi edhe në fund të misionit, tha një burr largoi një ferr nga rruga. Zoti e falënderoi dhe e futi në xhenet. Për një ferr. Kjo tregon se më se çfarë mëshirë ka Zoti ndaj atyre njerëzve që bëjnë edhe më shumë vepra të mira, i ndërtojnë shtëpia të njerëzve. Ju gjejnë punë njerëzve, falin namazin, japin zekatin, shkojnë bëjnë haxhin, domthonë, a kupton ti ç'është mëshira e Zotit? Mëshira e Zotit thotë, e hoqi një ferr nga dhe i falin Zotit xhenetin, e falënderoi Zoti atë burrin, vetëm se hoqi një ferr nga rruga. Domthonë, Zoti i madh ka hesabe të tjera. Mënyra se si funksionojnë gjërat tek Zoti janë shumë më ndryshe sa ç'mund të jenë tek ne, domthonë që ne i bëjmë llogarit gabim kur duam të kalkulojmë Zotin. Me perceptimet apo me mendimet tona.